tyre ditëve keni qenë të paktën dy herë i pranishëm që pas dielës. Që pas, jemi 4 ditë pra pas dielive, rezultatet zyrtare kemi, tashmë panorama është e qartë. Çfarë ka ndodhur që Partia Socialiste ka fituar 53 bashki nga 61 gjithsej, ndërkohë që për herë të parë pas 32 vite qytete si Shkodra apo Kamza u fituan nga kandidatët e majtë. Regjia ndërkohë bisedën mund ta ilustroj edhe me rezultatet. Po. Po në dy herët e tjera nuk e kishim tablon aq të qartë. Por intuitivisht un kam i kam shuar tezës time që u provua me fjalë që ky është një regjim që nuk rrëzohet me vot. Pikërisht është regjim, sepse është nuk ka një shtet në Shqipëri që tjetë shtet neutral ndaj forcave politike, si që është një liberal demokraci, që e thashtë dhe erës tjetër, ku a i bën arbitrin, ku a i shqyrton regulat, dhe është i pa nuk ndërhyrën në luftën e partive, një farë kuptimi. Këtu jemi në një shtet parti, shtet ose parti shtet, në shtet të kapur nga një parti e vetme, në përmjet një grushti shteti gradual që ka bërë Edi Rama, që shka 2017 e këtejsh dhe mos mas reforcë në drejtësi, që e bënd pa mundur zgjedhjet. Ka që, të shi, që ka ndodhur realisht? Realisht, vetë rezultati 53, duket, 54, me 61, 53, pa. Nuk është, jo, ka dhe një tjetër që finishim, duket, që ishte prapë megas. Aleat, po, aleat, s'ka rëndësi. Por, është, nuk është rezultat demokracisë e para. Është qartë fare, s'ke nevojë. Ashtu si kurse nuk është rezultat demokracisë që një forcë politike që ka qeverisur për kaq kohë dhe që të gjitha konsumohen dhe më të mirat konsumohen, rritet shtohet në përqindje në raport me kundërshtarët. Nuk flasin për demokraci. Tani, më konkretisht, folëm herës tjetër për Shkodrën. Se ishte një pik, një nga gjerat më goditëse se si ka mundësi që brënda 2 vjetës nga 50% që kishte PD, kjo, PD, do më nga zgjedhjet e 6 marsit, nuk e kam fjallën për para, kishte 50% PD-ja dhe kudim një 38 PS-ja, se më e mëndë, pak e shumë këshu, si mund dali brënda 2 vjetës 60 me sa dorit 20, më pak se 20. Ishte anormale, brënda këtia normaliteti, ka shumë normalitete. Po tani, qa shofë unë aty? Dhe këtu për shumë përmbledh gjithë fushatën, pak, Shkodra ma përmbledh gjithë fushatën. Unë pash që aleati kryesor që i ka dhenë fitoren PS-së është Tom Doshi, i cili ka marë, po t'i logaritës me këshillin bashkjak, votat, mbi 20% të votave që ka marrë Beci, mund t'jenë më shumë, me eksaktësi nuk e di, si pas birënit ishte më dhe më shumë. Tani, këtu ka shumë probleme. Tom Doshi është një parti social-demokrate, që se kemi parë farë në herë në fushatë, në kuptimin thot një fjallë. Aqë më pak që të mbroj interesat e punëtorve, apo jo, është e konsiderën oligarkë, bile dhe non grata. Apo jo. Ta shi këte kemi pasur një fushat e cila u justifikua shumë dhe rezultati me dy non gratat, me një non gratë, më falë që a i tjetëri si ka ardhë radha akoma, me Sali Berishën. Nuk ka bove, nuk ka bove. Me Sali Berishën, pra bëhe një fushat non gratë dhe neve këtu që na vini në ata, si më thënë, polimizusit me ne, thoshin si ka mundësi, thoshin agron sheajt për para, kur ishim këtu herës tjetër, po ti gjdo që përfaqëson një non gratë, ati e burri mirë, pa ka shumë jalinin këto. Nga anë tjetër, këtu bëhe një fushat, fiton një non gratë që ka marë Pukën, Lezhën, thonë, Shkodrën, gati, vaun e dejes, e gjitha këto me rrë. Fusharës, kakë shumicën. Tashi, ma thoni ju,
se si mund mos dyshoj un që se si vin këto vota, po flasim për Tiranë, se ka marrë një 3. Si mund t'jen këto vota, vota që janë marrë për merit. Kur s'dim asgjë se çfarë merite kanë ka kjo Partia Socialdemokrate. Unë s'di në gjë. Dije që Toma ka ndërton, bën, është pasanik i madh, kaq, s'po hyas ke non grata, fare. Nuk merr vizë. As nuk merr vizë, jo i shpallu non grata. Em nesh më sen si ka ajo viza ashtu non grata. Aty është. Okay. Viza non grata është më burr. Jo, ose non grata viza, si nuk mund të hysh. Motivi nuk e di, a kanë motiv, nuk më intereson fare. Unë për mua jam kundra non gratave në përgjithësi. Ti po ja zbut non gratën. Më nuk duhet fare. Ore nuk më duhet fare non grata. Po të mos zbutë. O Ilena, le të mbaroj argësimin tim se mua bet futemi kot. Se du fare non gratën, hiç fare. Gabime kanë amerikanët që ja kanë dhënë. Do, mendimi im është ky. Problemi është brenda Shqipërisë. Me çfarë fitoj kë? Tani ne nuk jemi budale, se ne nuk jetojmë në hëm. Temi të sa gjëra këtu, a bea, se pasaj s'bëjmë teatrë. Këto dihet se si është, është inxineria e blerjes votës. Vetëm kjo mund të shpegoj, as i gjithë tjetër. Atëhere, këtu ka pas një blerje masive vote, që e ka vërtetuar dhe këj rasti i vorës që kemi parë, që ose u kitohet për parë, se ne s'kemi prova ndorë, unë s'kam kap në një me votë. Këta që na kanë dhënë garanci, na thonë pastaj që pse na jepin garanci këta të PD-s që do të mbrojnë votën, po ky Orlando Rakipi, ky Theo Hersin, ky doli nga fundi i listës, doli u bë i dytë në gjithë Republikën, pa ja njohë njëri fytyrën, pa i pa njëri kontributet. Qofse kjo është një parti fantazm, PS-ja, po unë se di që është parti fantazm që veprojnë kështu. Ca figura dalin të parat, figura pa u njoftë fare. Jo, jo, PSD, jo, se Orlando Rakipi, si ishte PSD. E kam fjallën për PS-ën tani, që se aleat, se dhe Toma, ishte, ky Orlando Rakipi ishte PS. Po i doli një figur X, e pa njohur fare, i Theo Hersin doli, mase Tiranës, apo i pari fare doli, nuk e di, në numër votash. Këta du janë non gratat e mira. Ska rënë si, nuk me duhet non grata fare, më fare, më intereso. Tani, në qofë se bëhen këto veprime, dhe nga ana tjetër, policia shkon dhe gjurmon një se dhe atë nuk e dija të Bejlerin. Do mënë, kur kemi një shtet që punon si shtet parti, ose parti shtet, ku policia shkon gjurmon kundrështarët se dhe ata mund blejnë në i vot, dhe këtyre ju hap krahun këtej, bënit qatë doni ju se jeni tanët, në to? Atëherë, ky mund tjetë rezultati, s'ka tjetër. Kjo është vetëm një nga aspekte, se po zgjatëm shumë, nga shkaqet e asaj, se një kryeministër, në asnjë vend demokratik të botës, nuk mund të ngjaj, jo demokratik, më qa demokratik, po autoritar, edhe në vëndet autoritare nuk do, edhe Erdogani nuk i bën këto, edhe Putini, rrezik, se si kam djekë fushatën, që dali dhe thot, po votuat kundërshtarët, s'keni për të marrë as i lekë. Kryeministri. Kjo është jashtë çdo lloj logjike. Dhe se si mund të jenë shqiptarët kaq budallën që megjithëse dëgjojnë këto, të japin votën me entuziazëm, siç nda del rezultati, unë këtë nuk e besoj. Kaq. Okay. Pra blerje vote, së pari blerje masive përveç tjerave, mund të flasim edhe për tjera. Flasim për ta fash këtë kërcënim. Okej, prezantoi dhe ftuarit e tjerë, me mua është Zhutan Hila, mbrëma. Mirë se erdhët Alket Hyseni, jurist mbrëma. Mirë se erdhët, është Alfred Lela, drejtori i Zyrës Komunikimit të Partisë Demokratike. Mbrëma. Mirë se erdhët.